Late Night Show. Late Night Show. Mish, where Mish mi prova? Si çdo e prente, live këtu në Rotovora. Ha ha ha, nuk jemi live. Kemi Late Night Show në fillim. Jo. Para se të bëjë siglën, do kemi një shpicë të vogël kështu, mos më ndro planin normal, tu nda kemi kur 6 ose vites për 6, 3-6 atë. Dhe kemi një gjët, unë do ullim aty të tavolina ime, do them disa mbroçkullat shumë të bukra, edhe kështu. Sonë të në fakt duhet të flasë për depresionin dhe mardhënjën dhe shqiptarëve me depresionin. Ende pas 150 milion shekuish, në fakt jo kaq, por unë gjithmonë kam qef që t'i bëj ato në cipër të eksponentit të racës njerëzore, ta shtoj, me qënë se raca njerëzore ende është në fazën e bibilushit të vogur të sapo lindurit të ati fëmijës që të trashëgoj, pas ajo familje që me zi e ka bërë in vitro, nuk e ka ende të qarë që ta pranoj si fakt apo si së mundje. Shqiptarët në këto ditin da e njerëzit ose aklam ose budala. Shqiptarë merë një masa, pranohë një faktin e stresit madhe dhe depresionit që ndodhet brënda thellë djush. Përdor një kremra për të hequr kallot e këmve. Përdor një qarqaft pastër dhe unë nga to që ta lëmojnë lëkurën keqë. Dhe këto janë vërtet mesaje ajtë forta, sa që ju, jo vetëm që duhet bëni seks, apo mos bëni seks për ta zidur këtë si problematik, por, do të guxoja të thoja që dhe vetë hojet e bletve aty në kilin jug perëndimor nuk do të guxonin të tonin atë që vetë Ed Rama e ka thënë pasivisht në momentet e ti kritike, kur është marrë breshkën e ti me emrin Savra. Edhe unë jam një kafsh. Hashtag, mbroni qënjet që nuk din të flasin, me shpirtin më të madhë se ty dhe unë. Jemi në Late Night Show, sigla! Late Night Show. Publiku sot që nga gjumë. Ja, më mirë. U rikthyem pas monologjive plot behar, dhe më pëlqen shumë përdor këto fjalë turkistane, po me një ndales, me një pit stop në Turqi dhe pasaj e pasuar nga ne. Gjithë e dini që ne kokët i kemi të sheshta pas, pra le të themi që jemi shqiptarë vërtet. Tuar Turqi për shqiptarë vërtet. A i është një ndër komedianët më të mirë që është në qarkullim, është një freelancer e ta quaja, do më thonë asë qeli dhe asë toka nuk e mban, por e mban me dashurin më të madhe, atë që dhe unë e kam shumë për zëmër, do shta jo fort nga e shkuera ime, ashtu me luhatje gjëra, por ajo që unë të pak në versoj më shumë që është familia. Nëse atë nga toka dhe nga qeli e qonë në nivellet hynore është vetë familia, një nërë komedian më të mirë në qarkullim, Beska Lagu, mi mbrëmë, mishë se vjenë. Si e dhe të do mbije. E di... E di si është bo kjo puna e ftesave në... Po unë isha dhe ju për nësa kohës do vishti dhe... Më erdhe do t'i shkoj se nga ka ardhur. Ate i thash edhe qunave, edhe rionit edhe Olsit i thash Kastrës duhet mi shku se nga ka ardhë. Olsit thash sa nga hodhi i thash më duket se erdi pa qo. Jo, dhe forna është që unë u fitova tre. Se tha e Gjoni, tha, ore, nga mërë të tre, dhe një, jo, nuk e tre, tek, se cili, dhe si e. Pasi, në tu në Shqipëri, vetëm moti jepet pa të ftumë të shi. Po, qatë përmë, të? Qatë përmë, këto jelë, po, kjo është i te shumë e mirë. Ferites kemi kohë shumë mirë që jepë moti këtu, dhe ti asugjeron që të marrë një të ftuar, dhe jërë. Në kasërë mësë ma vidhë se e kam ide time. Do parë, do japësh moti? Se është bo kjo vjedhja e ideve këtu. Po do të registruar. Vjedhja e ideve, vjedhja personajëve. Bo ti personajë, ose ke bërë ti një personajë, po i kur ishë i shikon. Kus ka vjedhur ty për shumë? Jo, po... O figurë, unë kam personaje që nuk vjedhen, a kuptohet... Ti ke autentike të këtë figurë në ty. Të mundohen që ti vjedhen, po nuk vjedhen personajet që... Copyrighti, jo, pa, shkoj, disisht...
është nuk është vetëm çështje copyrighti. Puna është ti kur arrit të bësh një personazh tillë që publiku publikut i vuloset. Kur çdo tjetër, sa do tjetër që të mundohet ta superoj nuk e arrin dot. Nuk e arrin dot. Disi është çështja, çështja është që për shembull edhe këtë late night fare mirë ti dita për shumë mirë, por nuk e bën si unë. Absolutisht gjithsesi. Edhe nuk e thash për mirë për keq, siç edhe unë duhet të ndroj vendin. Patjetër, gjithsesi kush ka ato karakteristikat e veta që është profesionist në gjën e vet. A kupton? Tash profesionist apo jo, nuk e di. Jo, po mendoj që jemi. Ore, shumë veta vjedhin. Jo vetëm në art, po në përgjithësi. E ke qenë për mamaqin? Jo më që mamaqin, mamaqin është shoku mirë. Jo, nuk e kam fare këtë televizion. Nuk e kam fare këtë televizioni. Po e kam edhe jashtë televizionit. Po ka nga ata që vjedhin bukur, ka nga ata që vjedhin mirë, ka nga ata tjerë. Po më thuaj që vjedh bukur, në fund fare. Vjedh o vjedh me stil, vjedh bukur. Më kujton Flor Muajezi me këtë njërë para disa ditesh. Jo, të them Flori thoshtë gjithmonë që vjedh o vjedh bukur. Gjenit vjedhin, kurse amatorët kopjojnë. Ja, sa e bukur. Ja, Castro je një gjeni. Të falenderoj. Jam një gjeni, hajnë. Bëgjë bëm besi, të skiftej haqë konë. Të hajdu të liku. Aty, na që... Veni, është Veni, është Shqipëria. Ja, nuk është Shqipëria tash. Se ti ke marrë për sipër një personazh edhe unë këto unë do ta kisha në fakt në skenar pak më vonë. Më fal, nuk është Shqipëria vend që vjedhet? Pse vjedhet në Shqipëri? O vllat. Kush vjedh në Shqipëri më pes tani se të bëhet herë e parë që e ndjoj domethënë. E pra çuditshëm kuptoj se. Do të thotë edhe nëse masë unë kam nga eksperjenca domethënë nga Italia se në Shqipëri. Vjedhet. Tu vjedhësh qysh pa hyj akoma në kufi vllat. Ti hap valigjën aeroportrinë si shef, ora kisha bli pa alputun, si kam un valigj. Jo. Këtu të vitet edhe identiteti kryesisht edhe me që kap edhe te personazhi, po këtu njerëzit janë aq të copëzuar, kam përshtypjen sa që marrin janë si një puzzle i madh, që marrin një copë identiteti na besin, na kasin një tjetër, edhe krijojnë atë gjën e vet. Pa e gjë vet është aq e shumtuar sa që i ke vënë që janë shumë personazhe nga këta publikët që janë me shumë k. Me shumë followers se kam fjalën. Po, e kuptoj. Që jetojnë në një ëndër kështu të vetëm, jetojnë në një kanë krijuar një aureol të vetëm që din veten superstar ose superstare. O vëlla, kjo nof, kupto ti është një soi si se ti e po modesti, ai që ke se duken disa ke 800-900 mijë, po je po ai njeriu që unë njoh para 50 ditësh. Unë akoma po stoj fotë domatesh më vëlla. Do domate djathtë, nuk lëviz dot nga tabani. Mirë, e ke vetë. Shikoj, ke çështje marketingu ti këtu. Jo, nuk është çështje marketingu. Ke edhe pak marketing. Jo, që ti do të rish në nivele low, pavarësisht që jo, të them unë sinqerisht, unë nuk është se i bëj vetes marketing kështu edhe shfrytëzoj këtë gjë. Unë gjithmonë kam qenë i njëjtë çësht ditën e parë që kam marrë në Tiranë, edhe deri sot vazhdoj të jem. Ma se pak e ndryshuar tash? Jo, pak e ndryshuar. Ore, unë jam zbukuru i çik, po ajo patjetër, se erdhe. Jam zbukuru pak, po kështu, kështu kam gjel po i njëjti. Nuk është se ke përdorur për marketing le të themi jen apo ku diun elementi. Ja, ja. Nëse ka njerëz. Çu ta them kështu në konfidencën e jot mua që atëherë duhet dish edhe diçka. Në çdo intervistë timen që kam dhënë jam kam qenë gjithmonë shumë i sinqert. Mund të jem na personazhet më të sinqert që mund të ketë. Vetëm se kam takuar rije, nuk e di domethënë, edhe si e përjeton, jam shumë kurioz se si e përjeton atë. Atëherë, nëse ka njerëz që unë e kam pikë dobët, ajo është ia. Edhe ajo rezaton, ka një dashamir, një ku e diun, rezaton dashurin. Nuk ka, dhe më thënë, dora saj është krip më vla, nuk e di. E ke pasur se gjithë shien, gjithë shien e bukës, gjithë shien e ushqimit, gjithë shien e muabetit, gjithë shien e dashuris, a kupto? Ajo ta ushqime, nuk e di vla, ajo dora saj është sheqer, është krip, është... Unë kam, unë... Dhe disi ka njës me jen ka njës kotë. Unë... Te klipi parë, duke nga klipet të parë. Qysh në klipet e mijat para, dhe më thënë, katunari gangsta, po, qysh ke katunari gangsta, po, pasaj e futa ki klipe tjera, filloj të i përqy. Filloj të i përqy, ajtë sa thështë, shkoj nona në kun në gjenoze, fillin në njofin gratë. Rinë bëjtë muhabetin, vreje kjo si delit. Pastaj, nga që fillova duke në zjerë, a kupto, kërkoj dilë të prapë. Ti thash pse? Më dhanë pensionin pa radhë këtë javë. Nuk pritam radhë këtë pensioni. E, dhe fillova. A, pi faqë në Instagram. A, pi faqë në Instagram. Fillon i qurë në dhurata, ndalonin në bubë që kush... Në më thënë, edhe shqiptarët Kosovës që shkonin, e dinin që ishte i aty. Vidin për të akuar i. Po, sinqerisht, ka pas rase që janë këthy. Ma dje, kër kam bon
ditën dasmën time, unë bëra një në Bubq, ftova gjithë fshatin, u bën diku ka 750 vepër. Ka edhe meta aty duket. Jo, ka qenë te tjetra, te data 1, po aty u bë valle i themi ne, valle, po kishte edhe për të pirë, edhe për të ngrënë pak, me gjithë fshatin. Dhe unë kur dilja live, ajo ka qenë me datë 3. Me datë 3, kemi bërë 3 shtator të 2017. Po. E, kujtë, arrove martesën gjitha shimore? Po, bra, ue, e, best. Uroj që mos ta shof Gjensila këtë pjesën që arrova vit me martesën. Ska një, unë ka marruar të dyra. Ja, Kastrë me dy ka arru. Ja, më falet. E, dhe, unë futesha live. Futesha live, edhe thoja, ja jemi këtu në Bubq që marto çunin e vet, e gjithë fshati aty, kur vje një kushëri imi, thot, ore, ka ardhi makinë me një katër çuna, që të dunë me taku, edhe zbresur, ishin dy laqion, një legion, një shkodron. Thashëm, për shnetje, tha, ana pranotha, me ardha, po povla, thashëm, pa tjetër, me kneksibile. O figurë, tha, ne ishim të hikë, tha, prej, ishim të hikë për Tiranë, tha, u futëm, tha, në Instagram, tha, ne pamë, tha, që ti ishe live, tha. Pash, zotin, tha, a na prano, tha, për qef, tha, hajde, vla, tha, shumë, për qef. Pujru. Jo, tha, për gjopë, ne e na skiftera, tha, si ta dish, tha, e, ne futëm live, u këthim bubë që do ikim për Tiranë, sonde, tha. E, ka për një një zetë që aty më duke. Dë dalim lokal, sonde, tha, e, birë, kur vje ia, me i qinë që erë, tha, ma dhe në ta quna, tha, mirë, thashë, në shumë mirë, vje i e prap vje i qinë që, orë, kam fillu të më dhonë prapa të si, fillu në të pi qunat, orë njoni hoqi oren, orë tjetri hoqi unë nazën, tjetri bëzulykun, varë se njoni hoqi rypin, për zotin nuk talë, për kumëtor, hoqi rypin, mi dhanë, atë madhe, nëse s'kena bo dhurat për dasëm, na, këto, ma roj qunat këshin pi, edhe ku ishin të hik të shi, kishin kishin të dhonë rypin e më thotë. A figurë, më falë se të tërë poshta, po. A më të ma jep rëjpin se mbikin pantol të zonë dhe ashtë. E ne, e në dhe, rëpë të shpis dhe, nesër mjes të alejmë bubë, së të kënë të tëjmë për shlaqë dhe. A këmë të dhe. Më të rëpjit. Vërje, me që ishim të ia, e shioj momentin e vetë të famës, edhe ajo vazhdo tjetë sot e kësaj dite, ia e gjithë shqiptarëve, nuk është më vetëm ia. Edhe përshëndesin gjithë nona, ta e këtë doku janë. Bes duha të dinë, në fakt, ndryshimin e besit klanit me besin e topit. Në, Nuk po të pyesë se ku je më mirë, apo ku më keshë. Ja, karakterialisht, të temi në... Njëri ju gjithmonë duhet jetë... Mirë njohës, topi më rriti, topi më bëri besi, dhe më thënë... Sigurisht edhe besi bëri kontribuaj a i shumë të topi, sepse nuk është se morë një drua dhe eskalitëm. Pa tjetër, ishte i kontribut, por në vitet që unë jam bërë pjesë e topit, unë kam qenë 17 vjeqë. Në për mos më dhe në 16, që është në kone për pozitën. Ma më të kemi qënë pasaj të kë provimi regjisë, Bravo, bashkë. 2000 unë fitova, ti nuk fitove. Nuk fitova. Ashtu që talentuar. Ika ta. Edhe un kam qenë fëmijë kur kam marrë te topi. E kam thënë edhe diku tjetër tek në kurthin e Peter Pan dhe do mpëlqente të që të përsërisja apo prapë njëjtën frazë, domethën. Un Olsi dhe Erioni nuk do ngrinim shtëpin ton nëse nuk do ishim bër ustallar në Top Channel. Kështu që topi ishte e gjitha eksperjenca e duhur. Edhe rëndësishme është që njeriu në gjithë jetën e tij të jetë mirënjohës. Dhe un jam mirënjohës çdo lloj njeriu me cilin kam punu. Si të gjithë aktorëve, si një personale apo çdo profesionalisht. Po si skenaristëve, si gjithkush ka kontribuën. Është mundja më e madhe shqiptarëve mos më njohin. Gjithkush ka kontribuën. Madje është diçka që nuk e kam thënë kurr, por ja vlen ta them që Agron Llaka ka qenë një nga ato të cilët ka kontribuar jashtëzakonisht shumë te mua. Dhe përveç kësaj ka qenë personi që mua në fillimet e mia son nuk du ta bëj bajat fare, po flija në studio, flija në karriket, ashtu, Goni ka qeni pari që morim hapi dherë në shpis, dhe më futi, hajde flitë e shpia ime dhe hajde ha në shpin time. Sot si ke marrë dhënë me Gonin? Flasim, pa tjetër që flasim me Gonin. Vetëm flisni.
Flasim njëri tjetrin, po distanca e diku tjetër në televizion. Po më thua që Besim Klan është pragmatist, është i ftohtë, është profesionist edhe nuk është se ka dhënë zemrën e temi ajë shumë sa... Jo, unë jap zemrën për atë gjë të cilën bëjt dhe për atë gjë për cilën punoj. Kështu që në punën time mundohem të jem shumë profesionist, shumë bashkëpunëtor, sepse gjëja më e mirë është kur të gjithë, me gjithë ata që ti punon, ti kesh bashkëpunëtor të ujtë dhe jo punëtor të tutë. Jena të pak të qëtua këtë gjënë, se shqiptarët ose personajet, le të zemi publikë në Shqipëri, në momentin që është ajo shpreja, kalova lumë dhjef shakalin, do më thënë, që edhe harrojnë se qarë kanë qënë, si kanë qënë, dhe pasaj fillojnë edhe i trajtojnë tjere si punëtor, si sklever të tyret. Gjë që ti e di shumë mirë që media është shkon në një far pikë edhe nesër i teket pronari të hedh edhe nuk ngre më kokë asnjëherë. Absolutisht është. Kështu që këtë unë e vlerësoj shumë te ty. Është shumë e drejtë, por ti je një kokrriz rëre në gjithë rërën e plazhit. Shqipëria është shumë e vogël. Ne jemi aq të vegjël në gjithë segmentin e historisë njerëzimit sa ti ke shumë pak kohë për të lënë gjurmën tënde në këtë botë, edhe në këtë vend, edhe në këtë jetë. Dhe ajo që unë kam mësu nga ia ime dhe nga gjyshi im, është që gjithë jetës tate duhet ecësh zbath dhe jo me këpus, përveç se me këmë tokë, po zbathur. Dhe më thosht e Lala, burri i jes gjyshi, se unë rria në Bubqë, edhe shkoja via në Bubqë në Tiranë, edhe më thonë dhe kur të kalosh, urë një Gjoles, ura Gjoles është para se në qëkosh në Bubqë, këthe kokën mrapa dhe shif Bubqin, se po kalove më rrinas nuk e shef mo. Kështu që gjithmo njeri ju do një farë distancën nga vëndi ku ti e njësë, po të këte shkokën mrapa dhe të kujtosh gjithmonë kush ke qënë dhe nga ku e njësë. Se mënyra se si unë jam rritur, se nga vi, nga fushkruja, nga buqin, me shumë halë, përgjithsisht gjithë shqiptarët këshuja, a kumëto me shumë halë. Por ne jemi më të përvojnë. Po të vish nga katuni edhe të bojsh dikush në qytet është gjo shumë e vështirë. Po, ama kur të mos harrosh se... Originën se nga jetë. Dhe kjo të bënë sukseshëm dhe artist mirë të bënë shpirë të jyti mirë. E drejtë. Pastaj mundohë të bënë sa duhet. Ta që me që jemi këtu në të lidhë pak, se në fakt u bënë shumë vite që po bënë këngë. Je një showman, e temi një komedian, në më të ardhjë unë bëra monologu në tim para se ditë jetë. Sigurisht ka futur Hundë Duart edhe në film, i fundit është The Brave, si aktor. Ora, ngo pështë njërë me lekë, më plakë? Pasuria është krejt relative, por nëse do të dish diçka për filmin The Brave, që ishte eksperiencë e jashtëzakonshme, me një staf i gjithë i Amerikan dhe Hollywoodian, nëse do të dish vëlla, unë nuk ka marrë asë edhe një lek të filmi The Brave. Dhe gjithashtu, edhe gjatë kohës që unë kam punuar në Itali të Zelig, në laboratorio të Zelig, për rreth 2 muje gjysë që jepja shfaqje të përjavshme, edhe kur kanë artë të mjabin pagesën, nuk kam pranua si lek. Sepse janë disa gjëra në jetë që unë i quaj investim për vetën time. Kështu që shumë kush do të pagunte që ti ishte pjesë ati filmi, dhe mu dha mundësia të jenë pjesë e filmit. Dhe kjo është i lloj knajsie e vetës time që unë nuk du të marrë. Mi, kjo, nuk po të thua që i bën gjërat pa lekë, të ashtë, këto e dyra aset alisa. Jo, të gjitha gjërat bëhen pa lekë, jo të gjitha gjërat. Po të pakten, ato të cilat mu më qoj në një stat tjetër, preferoj që ta kem investim timin për vetën time. Me kuptoj, si qonë, i quam vetën time. Dhe njerëzit thonë, njerëzit shohen që Besi ka arritur diçka dhe është tipike shqiptare. Si u bo kjo, po kjo bohet, Besi bohet, Kastro bohet, sepse ka 15 vite punë, që punon, që jepet, dhe mbi gjitha janë arritur gjërat shkall, dhe janë djegur etapa shkall. Unë nuk erdha sot dhe të nesëme... Nuk po që kam dikuar skifterat, dhe s'di jepë shumë i skifterat, nuk e pas bërë një skifterat. Jo, dhe unë i kam arritur gjërat shumë nga dalë. E quam vetën pa, jej pasur, Besi? Mos fillo me shpirë të rrisht e ande këte, e të edhim. Unë pak të le di që e fullë. Unë tani që... Po flasim? Kam Aikën, vajzën time, mund t'jem në njerëzit më të pasur në botë. Ja, mirë, kjo pa tjetër... Dua, di cilë ka qënë puna me të qudisme që këtë bërë njëherë në jetë?
Unë kam punu kamarierë. O si dhosi kritika ti, se kam pas mikur iksha në Romë dhe i thosh italianëve kam marrë në gomone, kam marrë kotë. Mori vizën, erdhi me avion. Jo më shpirt, unë kam punu kamarierë në fillimet e mia. Që është punë shumë e ndërruar. Është normale. Pastaj, unë përveç se kamarierë, unë punoja, kur ishim fshatë, që jetoja në Bubqë, Shkulli domate. Mernim në i pagesë të vogël, për shembull, kur ndimonim në kositjen e... Kapë që një 2.000 lekësha, dhe? E, 2.000 lekësha në kositjen e jongjit në ngarkimet e... Se ke për dhe jongjë, lop ke mjelur, si gjë më seksi më botë mjelë është lop. Vdes. 4 për jërë. Jo, 2. Jo, 4, se dhe më... Ti e mësu me 2, po aja im... Ska që, se du të afërkosht e të cita njërë. Më falë. Je i sigur që ke mje lop me 2? Që mos ka që unaj më zatë që t'ka pas vetëm 2, se a kupto se lopa zakonisht ka 4? A kupto? Në fakt, ata ishin qarë që si... Po pëse nuk është lop cjapi? Ka që cjapaj? Më zatë. Ose dem, si i dhu ti. Jo, dem jo, jo se mbajdo dem, po të dem dhe cjapi. Jo, po të them që sinqerisht të gjitha... Jo, po ka që kalta që... Jo, po të them që gjdo loj pune që ka pas lidhje me fshatin... Me mjelje? Mërë të kosishës, mërë të mjelësh, mërë të ngarkosh gomarin, mërë të vjelësh, mërë të mbjelësh, mërë... Të vjelësh dhe jo të vjedhësh. Të vjelësh. Ke vjedhër një... Të bërë një gjep. Vjedhja ime ma e bujshme edhe ma e madhe që kam bo, që dhe që rralë push mund të arrisht, të arrisht i vjedhësh zemrën gjënsilës. Ja, këtë e di, e prisa, e prisa, e prisa, e prisa, e prisa, e prisa, e pr Shumë pa diskutim. Ore, me dublime e marrë një herë, së s'kam pjutur? Ja, më duket se vetëm i herë. Po, i herë. I marrë dublime? Një herë, po. Ne kemi një rubrik tu, që shohim variantin original të një copë në një filmi. Po. Edhe do rikthejmë në studio për të bërë variantin tonë. Kuptoj. Sa va? Le Hexhi e kemi, kemi filmin e parë. E kemi, e kemi. Jasas. Tashi, besoj që e dim këto bësh. Po, po për gotë, për desë për gotë. Adere, për desë është roli i Toni Montanës. I afrojt. Adere, i afrojt i qikë personajit që skifterit. Që që unë do të dubloj në versionin ala skifter. Okej, okej. A, regjia, okej. A një kur fillon, direkt sa fillon? Direkt sa fillon. Hajde, regjia. Sabane. Unë jam Al Pacino. Jam Kalasi, bonoj Milano, Amsterdam, Barcelon. Rëpë të shpëjës, si është ditë në parë, se kam pa, më ka hektru në kredarë, me rëpë shpëjës. Ishe të kalutë, ishe të. A i peti, ata shunin si i bidhe masinës me gjama hapë. Pa, e pashë. Pa, si kisha nëzë në kondicionerë. Pa, ishë lulli, nuk ishe ti. A, ja, ja, unë kam sjenë, unë kam sjenë, rëpë të shpëjës, unë ishe. Pa, e nësi e kisha vu ata kongën skifterja zemrës. Nuk e ditë, po ke sef më lidhë me mu, mirë, po s'ke sef më lidhë me mu, unë vetë marë natën më shpej, si kur se ke, menin se ke më zhjum. Po pëse më gjithë e mua që s'kam vlesë, pra në? Jo, një zhë mu, një zhë. A dhe me shumë Milano. Po ke gusje, ke gusje, ke armani, ke dalësje ka bëna, me t'i bletë zitha. Më t'i brekë 3.000 lekë. Ja, po që t'a sujëzë të cale ke ke bletë? 5.000 lekë? Po ka me si unë të atja si t'i bletë 5.000 euro. Që t'o pëjmë në ty, jam qojnë Milano. E ma me në të shantën si t'a dhash para 2 dishë? Po. Po, se ajo si ishte mi iniciale? E shqitar më të. Se shqitar? Po ata e kam vjetë Jennifer Lopezit kur ka shenë Milano, se shqitar? Kisha 3 muaj, pa paguar qërë. Pa e lezës jetë, je, NL, zelor. S'kisha paguar as tritat, që gjë. Po me më shketi, dhe hajde me mu, hypim në avion e në sërën, ku dush. Se në zjo, unë zdo me të shukë, ne më dorë, se më shkopetar, e, se si shtë kanë shukë të tjerë, se ke pas ti. Pas jetë, fërë, po. A di si ku shko me mura, hotelle me pesuj arrushi. Arrushi. Po ma prish mëndje, po qa do mështi mëndje, do flim dhe dhomat në darën. Po qa me dhomë, po flisa dush me dhomat në darën e me katët në darën, pra dhyka penxerja dhe arrushi, po një zë mu. Po qa do për gjerë gjyret? Në zë, me noj sik, mirë këtë. Dy krivate, mirë, dy krivate, një zë. Po me noj sik, mirë sik këtë. Na sa ve bëthën mu, mas falje mursa, a i të të falj isët e herë. Bu, Castro, e, që t'i imaginot... Së rast i pikjë, ndodhë shurë në domë për shumë në gotë? Të kishe qenë, fejmër ti me këto kushte, vla, me 3.000 lekësha, me sandwicha, me këshumë...
Po mirë, kështu ke kota do burr. Do të thonë ti ishi lloj femre që ty të kapshe me gjys pice. A kupton? Edhe i pi energjike, se të thëvi. Mirë, kemi filmin e dytë, kemi shqiptar këtë. Është një ndër epopea të filmave. Le regji, please. Tu pa tjetër do ndërt... Atër ti kë rol do bërë? Koca të vërtesu, për koca të... Koca më olë, për olë. Unë bëj koqin, po bëj prej kuksi. Kuks, aty që droj? Bëjmë kuks, edhe tani... E bëjmë zhvillimi gjatë dublimit, po? Zhvillimi gjatë dublimit, po. Kuksi, kuksi... Unë e kapa se ku e ke, kështu e po përstamë. Prej hasi, prej kuksi, prej kuksi. Kuks, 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 e gjeta. Êshtë një lagja aty në i vënd në ndëj, e gjeta. Little England. Yes. Regjia? Bua bësh, bua jam pe kuksi, unë bua bësh, vi. Ata. Goca jote, a kjo a bësh, a? Ua, që do mos e hiqe, duash në goca jote? Ua, rejmë Londën, ua bësh, ua ku mërë të për ngdije, ua jam të shku më Angli të shi, a bësh? Që thua, a? Jam të shku më Angli, për nëjë më Angli unë a bësh, po. Ua bësh, për nëjë më Angli, a di... Lavashier? Jo, a bësh, jo, me serë, a bësh, me drita, me lampa, a bësh, a bësh. Që janë këto, të rrido mate? Jo, a bësh, jo, rrës, kështu, a bësh, rrës, ua bësh, nuk jam ka ta se shko më Angli me kamionën, a bësh. Nuk jam ka ta se shko më Angli me avionën, a bësh. O, i që duart, mos brek mu ati, mos brek mu ati, mos brek. Ua bësh, ua bësh, ua bësh, njo. I që duart, i që më duart. Ua bësh, ua bësh, ua bësh, ua bësh, ua bësh, Ua bësh, a i vadet e bësh, i vadet e bësh, me ujë e bësh. Ullaka që ta shqipë që... Lomba të bësh, ua bësh, e njo. Ua kam pëtë të në... Ua më kamion e bësh. Tipiku i stereotipit qunave që ikin në Londër... Ka të shumë ata që thonë që mere me lava, po punojnë lavash gjithë tjetë. Po mirë, do më thënë... I përshëndesim gjithë qunat e Londës, gjithësësi. Ti nuk e di që punosh në lavash është një nga punët më fitim prurse... Më fitim prurse. Më fitim prurse në Angli. Sepse merë 35... Pound ora. Pound dhe bush, po. 10 orë, 350 pound. Mirë, mirë. 10 ditë, 3500, të e i bon ka 8-9000 pound në muaj. Kërështë tre lavashe në Angli? U, birë, no. Që flet më... Shke interes me punu me malë, më më. Po e pash kesh, po kurtu ati. Me bjusën torpë. Besë do ati, cilë është butatiku me i malë që ke bërë njëtë? Ke përshë të njëndër! Imagino, një nga budalijët është dish e dhe të marrë është tim intervjis. Ma fajta rëtaj, ma fajta? Ma fajta, ma fajta, fa, pa e maj. Jo, ke bërë pëllë, du mos t'in zirë? Në... Jo, nuk t'in zirë. Nëjse, përgjigja i qëndronë aty ku ishte. Po gjë me zgjuar, do ati. Këto ke shumë për të menduar, fakt. Dhe dhe t'je shumë i zgjutë që të marrë Castro Zizo në intervjistë. Asta e mirë, më si ti da përë më qartë diplomatikë, këtu të duash në drakë vitër. Jo, realisht Castro, realisht një personaj shumë i ashtë zakonëshëm që... Sa se të thoi karizmatikë. Jo. Askush nuk më të të njohë ty, ma di, as vetja jote nuk e njeh aq mirë vetën tënde. A kupto? Po ta pyesësh vetën tate çpun ka me gjinkallat, me këto, edhe vetja jote... Jo, ma kthe në i përgjie. Ma kthe në i herë. Njeri u herë pas herë duhet të rrije të reflektoj i thellë, për shumë u bën shumë kohë që nuk abuzoj me alkohola, me gjera, me kësho. Dhe shefti që njëri u duhet të ftiloj, duhet të merët me vetën. Ne, nga puna, nga familia, nga impenjimet, harron që të merët me vetën tonë. Dhe... Edhe në gjitha, njëri u ka më shumë nevoj të ri me vetën. Sepse duke nejtë... Se sa të mbi kohë me shumë të tjerë që me donë... Sepse të ri shumë kohë me shumë tjerë. Për shemë, edhe unë personalisht kam shumë nevoj njëri të ri me vetën, sepse duke nejtë me vetën, bën që të du shumë edhe ata tjerët që më rrethojnë. Ata që të rrethojnë, ata që t'japin në ndeshën. Ata që më vërtet japin... Sepse ti e di që ne jemi të rrethuar edhe nga shumë hipokrit, nga shumë servil. Edhe sot shumica... E atyri që në rrethojnë? Që në rrethojnë janë të tjilë. E gjatë e fokët, si të thoshtë që unë atë Anglia. Dhe i pasi është Ajka? Ajka mirë, si shmirë. Si drita. Ta ka ndryshuar jetën, pa diskutim. Unë jam bërë shumë herë me i butë pas lindjes Ajkës. Jo se s'kam qeni butë, por... Më kanë ndryshu gjendja shpirtrore jashtë zakonisht. Jam bërë shumë herë me i dobet.
Shpirt po, po. Edhe me i dobet jam bërë. Një motër një vlanë në plan? Akoma jo. Tani momentit... të shijojmë Ajkën. Mi, po, nuk e keni mbyllë me një tashi. Po, absolutisht nuk e kemi mbyllë me një. E kemi pasur. Ti je rritur në një familje të madhe. Absolutisht, po, jo, përveç se në një familje të madhe, vi edhe nga ne ku e shtimi i parë është dau. Domethënë që njerëzit ta mojnë vesh që që erdha, pastaj tjetra është ai që e karikatoi me breshri pastaj. Top. Mi që jemi të breshërit, unë dua një këngë besi me Danin, se e kam mik të jetër Danin, po, ta ndjekim? Po, pa dire. Apo do një preferencë tjetër, këtë do të jo, shumë mirë. Është... Me Danin, ty të dufort, Danin e dufort, e ndjekim rritë të mirë që ka Shqiptarija. Që ka Shqiptarija. Me Luanë bëri këngë, më. Po, shumë mirë. Shumë mirë bëri. Shumë mirë. Luanë e kam thënë, Luanë e ke zërin si pibës. Ani, çdo kush bën mirë atë gjën e vet. E di, e parë. Edhe Luana bën mirë atë gjën. Des parë sa i but, sa i mirë që bën. Luana do duam shumë. Besi dhe Dani kthehen këtu në Late Night Show. Shumë mirë, u kthyem, u kthyem. Bes, çfarë mesazhi përcjellte të rinë këngët e tua me personazhin e Skifterit? 1. Pasi edhe pse ti e përdor si në formë humori dhe satire, prapë mesajë është që Skifteri bën lek shumë shpejt. Je ndërgjeshëm për këto, besoj. Po, absolutisht. Por unë edhe kam marrë punto nga diku, do më në frymzuar në personazhe real, në personazhe të vërtet. Unë e kam thënë gjithmonë që këngët e mia, unë bëj parodi, do më parodizoj dhe auto-ironizoj. Po do t'i që kjo mori për masa edhe për mirë edhe u bë sukseshme, kështu që unë nuk e shes veten për në i këngëtar, ose them që e kam shumë këndoj, mesajit, unë të gëndoj, por ato që bëjë janë parodi, kështu që unë marë fenomenin dhe parodizoj fenomenin, në më thënë, kështu... Nuk i jep mesazhin të rinjve pra mos e bëni shiko në çdo këngë timen, a kupto? Un nuk them kur bëni pikrish këtë ose silluni kështu, sepse vetë ke nisur, vetë tha më herët që me shkallë da ngadalë, me punën që ke bër vet. Pra nuk e qenë ndonjëherë hajnë, nuk e bën ndonjëherë shitje droge, nuk e qenë ndonjëherë vrasës që të bëje lek, le të themi, ose pasuri. Jo, kështu që me të rinjt nuk ka lidhje fare ky mesazh aty që është. Absolutisht, absolutisht. Gjithë të rinjve është ajo që unë do t'i them është duke u nis nga vetja ime, domethënë që gjithmonë mos hiqni kurr dorë nga ëndrat, domethënë kur u bona unë që isha në fshatrat e Fushkrujës edhe kur njët nuk ma merë dhe mendja që do arrija deri këtu, por ama brënda vetës time, unë kisha një energji që doja të arrija sot këtu ku jam. Po pa të shumë një punë. Edhe gjithmonë është vetëm çështja e punës, e përkushtimit edhe zelis. Dhe herë për shembull, edhe unë në fillimet e mia kam menduar që të heqë dorë, lene mëse nuk ja vlen, lene se nuk do arrij kundë. Sepse jetojmë në një vend ku ti është shumë e vështirë të ecësh, është edhe kur e ke pllakën për të vu komën para te e vjet dikush tjetër që ta heq. Po drejt. Sepse është i pa zoti. Ama ka mikun, ka tjetrin, ka Robin, ka që ja merr edhe ja vendos atij që është i pa zoti, por ama nëse e ke zotësin shumë herë më të madhe dhe ti i mshoh fort zotësisë tënde, askund dhe kur nuk të ngelet pa marrë atë që takon, sepse përveç tokës, mos harrojmë që është i fuqie jashtëzakonshme atje lartë që jep gjithë se kujt hakun, atë që ti meriton dhe atë që ty takon. E drejtë. Duke parë zemrën edhe shpirtin. Pa diskutim. Me mesazh më të bukur nuk mund ta mbyllim. Besë, të falenderoj shumë plak. Faleminderit edhe ti. Zoti ju ruaj. Shihim na vera tash. Po, patjetër. Për koncerte lart dhe poshtë. Po, me gjë. Ti ke lënë dhe pijen spi. Vetëm uj. Faleminderit. Ne pasi brakun i kthehemi këtu në Late Night Show. Late Night Show.